Historiania shqiptare Elena Kosashi ka reaguar ashpër për sharjet që ka marrë pasi ka thënë se Shqipëria ka vendbanime dhe gjuhën më të vjetër në Europë. Në një shkrim në Facebook ajo ka quajtur të papranueshme që meshkujt caktuar merren me shpifjet e fryrë në rrjet. Historiana ka kërkuar në të njëjtit që mos merren me të, por të shikojnë punën e tyre. Pasi ajo ka shtuar se nuk ka lindur burr mbi dhe që do t'ia mbyllgojën. Lidhur me këtë sharje dhe ofendime ndaj Kosashit, ka reaguar dhe Sabgashi. Pasi doli se Shqipëria ka vendbanime më të vjetër në Europë dhe gjuhën më të vjetër, janë disa njerëz të dështuar nga jeta që merren gjithë ditën duke mshar mua apo duke shpifur nga më të ndryshmet. Kuptoj femrat, por e papranueshme që meshkujt e caktuar do merren me shpifje e fyrje në rrjet. Thjesht i vonë dini që shpifjet e fyrjet janë vepra dhe dënohen sipas kodit penal. Nuk bëj replik me njerëz jo kompetent në fushën time pasi shumë bie kohë sepse ata nuk më njohin mirë në fushë. Unë bëj replik me ata studiuës zyrtarë që kanë marrë bursat dhe fonde nga vendet qinj. Mirë këto që nuk e kanë idenë se më kë merren. Kur unë pyes për shtet, jo më për individ. Kur ushtroj të drejtën time për të shkruar e shprehur mendimet e mia.